Për sot do bëjmë peta, ose si që i thonë nga zona ime, zajre për dimër. Kemi marë 2 kile mjëllë, na duen 12 kokra vezë, vezë i kemi marë të freskët fshati, edhe kripë. Do thyim vezët, do t'i rapim, do edhim kripë, do edhim dhe pak ujë dhe do zem brumin. Si të kemi zem brumin, do e lem të pushoj për gjysmë ore, do fillojmë dhe do t'i hapim petat një nga një, do t'i hapim në diell, të thajnë, do t'i kthejmë nga ana tjetër. Të gjitha procedurat do t'i shohim përsëri një nga një. Fillojmë me thyrjen e vezëve. Thyrjen 12 kokra vezë. Tani që kemi thyrë 12 kokra vezë, fillojmë edhe i rapim me telin e dorës. Edhim edhe kryp. Fillojmë të gjithë masën e rapim së bashku. Edhim edhe një gjysmë gotë me ujë. Dhe tani, me këtë masë do zem brumin e petkave. Fillojmë dhe zem brumin. Hapim një grop në mes të mjëllit. Dhe edhim vezën me kryp edhe me ujë nga të nga dalë. Mbledhim të gjithë masën dhe fillojmë e mbledhim brumin. Dhe fillojmë e punojmë në tavolina e punës. Tani e kemi mbledhur të gjithë brumin. E kthejmë në tavolina e punës dhe e punojmë. E punojmë njësoj si brumin e byrekut. Në këtë mënyrë, vazhdojmë e punojmë deri sa brumit në dalë elastik njësoj si brumi byrekut. Tani, të japim në një dyrë një të punuar në formë spirale. Njësoj si të bëjmë byrekut, po kjo është asime e madhe. Në këtë mënyrë, vazhdojmë të sa ta kemi përfunduar të gjithë brumin si ngjeshur i mirë, e mas andaj do e lim të pushoj për rreth
Gjysmë ore, 40 minuta. Tani që marrim dhe mbledhim duke dhe një formë në bullake. Edhe vendosim në një tepsi, e mbulojmë dhe lëmë të pushojë për rreth gjysmë ore 40 minuta. Tani që kemi lënë brumin ka pushuar për rreth 40 minuta, marrim edhe bëjmë. Tani marrim e ndajmë brumin në pjesë-pjesë, duke i dhënë formë rrumbullake. Dhe me çdo brum rrumbullak do hapim nga një petë. Dhe do vim t'i hapim në diell për jashtë atë na thaën. Marim brumin, me bëjmë pjesë-pjesë topa-topa dhe fillojmë i hapim petet një nga një duke i tollur me miell. Vazhdojmë të hapim petet në formë rrumbullake. Këto petë nuk bëhen të holla, bëhen të trasha, nga si të thajnë në dimë dhe të përdore në dimër për të gatuar. Gjithmonë në këtë periud të vjeshtës, zona ime bëjnë të gjithë të zajret e dimërit. Bëjnë petat, bëjnë të ranat, dhe sot do përgatisim petat. Petat do i përgatisim në dy mënyra. Një loj petë do i lejmë rrumbullake dhe këthin nga nga tjetër dhe të optohet, nësa petën tjetër dhe presim me thikë në forma shirita. Të gjitha do të shohim përsëri një nga një. Tani, peta ka përfunduar, e marim, e mbledhim në pecë dhe shkojmë e hapim në qaqafët në djelë. Në djelë kemi hapur një badani e poshtë dhe qaqafën e barë sipër, e tani i hapim petët një nga një në djelë. Në këtë mënyrë do t'i hapim të gjitha petët, do i lejmë të thahen nga njëra anë dhe kthejmë dhe nga ana tjetër. Tani që janë tharë disi nga njëra anë, e marrim një petë edhe e presim në shirita-shirita në drasa e bukës. Marrim një petë, e presim. E palosim në katërsh, edhe fillojmë e presim e thikë në shirita. Tani shiritat i japim. Në këtë mënyrë vazhdojmë i presim të gjitha petat. Nuk e bërë shirita. Tani shiritat i japim një nga një dhe i lejmë të thahen. Në këtë mënyrë do vazhdojmë me të gjitha petat. Dhe do i lejmë të thahen në dia. Tani kemi hapur dhe petën e fundit. E kemi përfunduar petët, i lejmë të thahen dhe pastaj i kthejmë nga krau petat. I kemi përfunduar së prerit të gjitha petat në shirita, i lejmë të thajnë, tani që petat janë thajnë nga njëra anë, i kthejmë dhe nga nga tjetër, dhe to në këtë pazë, ku të thajnë dhe nga krau tjetër, do të coptohen. Ja edhe petat janë thajnë,
janë thërmuar, tani i mbledhim edhe japim edhe disa ditë të tjera në diell derisa të thajnë plotësisht dhe të thërmohen. Edhe peta që rrita janë tharë, i mbledhim edhe i nxjerrim edhe një 2-3 ditë të tjera në diell derisa të thajnë plotësisht. Kemi lënë petat 10 ditë të hapura mbi tavolinë. I marrim, i mbledhim dhe i vendosim në një qese për t'i konsumuar gjatë dimrit. Edhe petat në formë shirita që prem janë tharë, tani i marrim, i mbledhim dhe i vendosim në një qese dhe i konsumojmë për dimër. Kam përfunduar sothari petat, i kemi sistemuar në dy qeska. Këto i konsumojmë tani për dimër, i lem në ruajtje. Këto ishin petat që përgatitëm për dimër.